vendit tim, ne jetojmë një shoqëri plurale dhe është vlere kësaj shoqërie që debatohen pikpamjet, cilat nuk është e thënë të jenë të njëjta, ndryshe s'do kishim pluralizëm. Dhe mendoj që kemi nevojë të shpjegojmë fare mirë se çfarë po bëjmë, të shpjegojmë me fakte, të japim perspektivën europiane, të japim perspektivën historike të shtetit shqiptar, sepse një pjesë e argumenteve reale dhe fakteve që duhet ishin mirë njohura janë fashitur nën zhurmën e madhe që bëhet nga disa pak persona që për të mendoj unë për të krijuar një profil publik ngrenë flamurin dhe shfaqen publik, zoti Godo dhe shfaqen është mbi 80 vjet. Si zoti Mojsiu mbi 80 vjet, profil publik, jo, ata tjetër, kanë krijuar profilin e tyre ata. Unë do të isha i mendimit që një diskutim me shumë nga zotrinë që mund përmenden këtu duhet bërë, nuk është e udhës të bëhet në mënyrë mediatike, sepse shpeshherë vërej që faktet njohura citohen në të kundërtën e tyre. Dhe ju përmendët një artikullin tim që u botua ditën e diel në gazetën Panorama. Ka 12 muaj që është e njohur që po bëhet censu, po përgatitet numërimi i popullsisë. Dhe debati u shfaq në janar të vitit kaluar. Dhe me gjithë ata që me shumicë natyre që patën shqetësi mund tentova të marrë takim, mora takim me një pjesë dhe besoj që një pjesë e tyre reflektuan. Kur pam fakte konkrete, të them, jo, nuk është rasti për dhënë emrat për veçën. Sepse ne zdim në një që të ketë të rëqur mendimin e vet për regjistrimin e popullsisë. Nuk është u dini na thoni. Dakor, po. Rasti konkret. Ka shumë veta që pretendojnë që censusi, si që për e bëjmë ne, është i papërputhshëm me praktikën e europiane. Kjo është e pavërtet. Është e pavërtet thuhet që Evropa na thotë mos e bëni kështu dhe ne bëjmë kështu. Mjafton të lexoni progres raportin e 2009-s, paragrafin për katës, i cili, si në anglisht, si në shqip, flet qartë që kjo është që Brukseli pret që të ketë të dhëna nga ato që do vilen përmes pyetjeve në fjalë. Apo që shumica e vendeve të Evropës, po thuaj se të gjithë vendet e Evropës, kur bëjnë census në popullsinë e tyre, pyesin edhe për përkatësinë etnike, edhe për përkatësinë fetnare, madje në vendi veçantë edhe për racën. Por këto janë pyetje opsionale. Pra, ai qytetari në që e ka shtëpinë brenda Unazës Tiranës apo fshatari i Katundit të largët të Shqipërisë, ka të drejtën e tij kushtetuese të thotë që unë nuk dua, mua nuk më pëlqen ti përgjigjem kësaj pyetje. Sepse kushtetuta një të drejtën për të ruajtur këtë përkatësi si diçka private dhe për të mos e deklaruar shtetit. Pra, dhe kjo është e shënuar edhe në pyetësor. Janë fakte të tilla, unë e mora si shembull. Janë fakte të tilla të cilat ne kemi detyrimin që t'i bëjmë publikisht të qarta dhe t'i shpjegojmë, qoftë edhe personazheve të ndryshëm, por e që do thoja unë që kam kontaktuar, kam biseduar me disa prej tyre, lidhur me të që sa po thash, qëndrim, çfarë standardi ka Brukseli dhe çfarë pritshmërie ka Brukseli për censusin tonë. Dhe një pjesë e tyre nuk e kanë thënë më në publik që Evropa nuk e do këtë census dhe që Evropa nuk e bën këtë census, sepse kjo është e pavërtet. Mund thuash një pavërtet nga padituria. Po kur thua një të vërtet, një të pavazhdon të thuash për një të pavërtet, edhe kur e di që kjo është e pavërtet, është një kategori më e keqe. Edhe një pjesë e mirë do i falenderoj ata, kanë reaguar. Një pjesë tjetër ka vazhduar sepse ka një ide ose ka një interes politik ose ka një ide fikse, edhe ajo është e pranueshme, por këto ide fikse duhen të përballen me faktet. Zoti Polo, megjithatë ju folët pa emrat përveçëm, ndërkohë ne kemi emrat përveçëm që unë nuk do doja flamurin. Unë nuk do doja të përmendja emrat përveçëm sepse nuk është një debat. Po zoti Godo është një personalitet në jetën publike shqiptare dhe unë nuk besoj se ju e keni takuar dhe e keni shpjeguar këto, se kishte për të kthyer shumë mirë zoti Godo juve pastaj. Mund po më dha rast se do ja shpjegoj edhe një herë. Jo, po si e shpjegoi zoti Godo, kujt ja keni shpjeguar pastaj? Tani unë po përpiqem përmes televizionit tuaj, flas edhe me publikun e gjerë.